Titull kryesor të gazetave e enjte 5 maj 2016, Gazeta Panorama. Flet Rovena Dilo, ujqërit po më rëmbejn pronën e familjes në blok. Mesazhi Donald Lu për reformën në drejtësi, do të turpëroheni dhe do të dështoni po e blokuat. Ambasadorët e SBA dhe BE të premten në mbledhjen e grupit të PD-s, ja drafti ekspertëve ndërkombëtar. Konferenca ndërkombëtare me ekspertët për drejtësinë, Meta reforma brenda qershorit, Gjata e Haziza e pro-presidentit, emrat për kushtetuesen, Nishani ka mbështetjen e LSI-s. Pas ndeshjes Tirana Partizani në sherr masiv për leshje me zyrtarëve. Hetimi, Bojaxhi bën avokatin e petroliferës, Sulosheu është ortak. Për i edukim, historia e shkollës së vagabondëve kush dënoi? Kullat si autoportreti Ramës, nëna e dëshmorit. Shekulli, ultimatum për reformën në drejtësi, pse e gatshme të firmos direkt draftet, po doja kërkon kohë deri të hënën, ambasadorët e SBA-ve dhe të BE-s kërkojnë votimin e ndryshimeve kushtetuese. Zhduku armën e Elton Çiçës në prang nga oficeri policisë, Alban Trimi arrestohet për prishje provash në vendin e ngjarjes, mjeku del para gjykatës dhe mohon akuzën. Vendimi pas pranimit në UEFA, Kosova pa viza në zonën Schengen. Ata na kanë turpëruar. Greqi, shqiptari arrestohet për grabitje, avokati lirojeni e shoferi kryeministrit. Pranga të fortit të Lazaratit, policia qellon ajër. Dy personat maskuar dhe të armatosur rëmbejnë paratë firmës dhe zhduken. Vendimi miratohen dietat dhe honoraret për punonjësit e administratës. Gëzim Tushi, legalizimi prostitucionit jo bombë kundër familjes. Rrëfimi çfarë pash në zyrat e bisedave hotline. Skandal në Tirana Partizani, dhunë dhe ndalime pas barazimit. Gazeta Shqiptare, paralajmërimi i SBA-s, votoni drejtësinë ose ndëshkoheni. Ambasadori Lu, jepini fund lërave politike, s'lejojmë dështim. Rama, gati ta votojmë që sot, Basha ke 2 vite që gënjen. Zbardhë drafti me ndryshimet kushtetuese, votimet për krerët e institucioneve me 35-at reduktohen kompetencat e presidentit. Ekzekutimi Elton Çiçës arrestohet polici në tavolin, pengoj të vërtetën, gjukata lënë në qelije dhe dentistin, dyshohet se fsheu armën e viktimës. Pronarët në qarkun e Shkodrës, emrat dhe dokumentet që mungojnë. Debiazi bën realitet ëndrrën e Shqipërisë. A mundet Lestri të ketë bërë mrekullin? Meta, reforma në drejtësi, miratim sa më shpejt. Vendet vakante në kushtetuese, Nishani ka mbështetjen e LSI-s. Velia i do të shemben 100 ndërtime pa leje të liçeni. Të infektuarit me HIV kemi 4 javë pa medikamente. Godet policin me grush Lazarata si në kërkim gëlltit drogë, prangoset. Emrat e mjekve që do hynë në provim shtetin më 12 maj. Shqiptarja.com, Gjin Gjoni, milionat e gjyqtarit, bizneset dhe kontratat, zbardhet pasuria, bashkëshortja 130.000 euro borxh me interes kompanisë vet, pasuria e antarëve të tjerë të KLD-s, makina të reja, rroga paralele, llogari dhe biznese. Intervista me biznesmenin, Sula, Berisha ka rrjedhur, humbi biznes me lekë të mia, u përmend nga ish kryeministri si personi që po ndërton pallate për Emiliano Shullazin, zbardhen përgjimet e çështjes Shullazi, asnjë bisedë për gjobvënie. Drejtësia zbardhet drafti ndërkombëtarve, fiton varianti i PS-s me 35-at. Formularët, dekriminalizimi, 10 këshilltar humbin mandatin. Vendimi, vrasja e Anton Nikajt, gjykata 22 vite burg për 5 autorët. Mësuesit provimi, ja çfarë do të përmbajë testi i njohurive. Derbi dhunohet stafi Partizanit, shoqërohet në polici Devi Muka. Fili shpëton Partizanin nga humbja, barazim 2-2 me Tiranën, Skënderbeu shkon +4. Lalla transferon prokurorin kundërshtar, Arben Dollapaj dërgimi im në Shkodër në një veprim dëshkues nga kryeprokurori. Gazeta Dita, ekskluzive, Shefqet Peçi 4, e vërteta e vrasjeve të Kuksit, 28 partizan u vran me buk në gojë. Çfarë ndodhi vjeshtën e 44-s në Lum, kush ishte Muarrem Bajraktari që sapo qe dekoruar nga Berisha? Masakrimi shënjërzor i partizanit 16 vjeçar Dadan Dajlani që përlot Shefqet Peçin tek Sarrafen. Odise Porodini, Enver Hoxha, 5 maj dhe veteranët e nëpërkëmbur. Çfarë do ndodh me mësuesit që rezultojnë mbetës në testim? Ndryshojnë rregullat për dietat e punonjësve në shtet. Raporti britanik, kush ishte shqiptari që vrau Ali Pashën? Auron Tare, 194 vjet më parë, dokumenti i rrallë i ambasadorit Strangford, kurthi i Muhamedit të Mores ndaj Aliut dhe vrasja në vetmi, fati i zi armiqve të vezirit nga famalli Hurshit tek intriganti Halet Efendiu. Letra e hapur për rrëmbyesit e pronësime nga Rovena Dilo, vargjet e pabotuara të 77-s për dëshmorët, letër gjiknurit nga Shkodra për faturën e dritave. Gazeta Tema, Berisha dhe familja e tij kishin probleme me mua si dëshmitari pislëqeve të tyre, e vërteta e prishjes së merobazës me Sali Berishën. Furia e sulmeve, mediat nxjerrin në skenë një biznesmen, Gjergj Bojaxhi, ja cila është e vërteta. Ultimatumi Donald Lu, votoni reformën në drejtësi, mos turpëroni SBA-n dhe ata që ju votojnë. Rovena Dilo, letër për zotrinë që duan të rrëmbejnë pronën e familjes time. Editorial nga Merobaze, kërcënimi që gjunjë zonë Berishën, Spartak Ngjela, po i vjen fundi, Saliut i mbetën pa punë 5.000 ushtarët e ti. Një ardhme e ndërlidhur është më e mirë për Ballkanin. Këmbana e serverit që bie përzishëm për politikën shqiptare. Zbulohet misteri, ja kush e ka kërcënuar Berishën. Antena brenda familjes, shpjegimi kunatit për ambasadorin Lu rreth shtyrjes së votës pro-reformës. Kush është Lazarata si që u përlesh me policinë të Zogu i Zi?
Gazeta Shqip, Lu, Turp nëse dështoni me reformën, ultimatumi ambasadorve, ndalni lojrat politike të miratohet brënda qershorit. Nishani refuzon këshillën e Ruçit, kam për krajën e LSI-s, feja dhe shkolla si dy drejtza të kithta, o Chicago o proletariat, borgji publik rritja ndalohet me ligjë. Me deputeti Doshi dyor në prokurori jep shpjegime për pasurinë. Paloka Letër Ramës bëj transparencë për stadiumin e ri. Muedini në kuvendin e ri po diu do të ketë 10 deputet. Vraset mafioze Tahiri u bën dush të ftohtë kryepolicëve. Një tjetër fitore, Kosova do të udhtojë në BE pa viza. Nis shëmbja 100 objekteve informale të liçeni artificial. Mapo, politikanët që do të hetohen nga SPAK përjashtohen ish-ministrat, drafti final i reformës në drejtësi, SBA e BE do turpërohen nëse dështoni, do marrin pjesë në mbledhjet e grupit. Debati për kushtetuese Nishani zbulon ndarjen PS LSI për gjykatësit. Heronjtë e Lesterit, Tirana zbe shpresat e Partizanit për titullin, Banka e Shqipërisë shon interesat në dysheme shpresë për të rritur kreditimin. Amerikanët i shohin shkencëtarët si amoral dhe të rrezikshëm, si po komunikojmë? A ekziston e drejta për të mos konsumuar dhunë? Vrasja në ish blok pranga oficerit të policisë fsheu armën e Elton Çiçës pas vrasjes. Lazarata si i grupit të zjarrit gëlltit drogën dhe godet policin. Pse refuzonte Britania t'i kthente arin Enver Hoxhës? Kosova del nga izolimi, BE heq vizat. Telegraf, politikanët rezervojnë spitalet e Europës, sot dita e dëshmorëve të Addeut. Komisioni Venecias, ekspertët e Uralius dhe Opdat janë garant të reformës në drejtësi. Ambasadorët e SBA dhe BE ndalin lojrat politike dhe punoni bashkë për aspiratën europiane. PS zvarrit ligjin për dekriminalizimin, të njëjtën gjë po bën edhe me reformën në drejtësi. Zyrtare nga ambasada e SBA-s, shqiptarët fitues dhe aplikues të lotarisë ja përgjigjet e fundit të konsulit të SBA-s për procedurat e mëtejshme dhe për llojet e ndryshme të vizave në Amerikë. Standard, reforma në drejtësi, java e nxehtë, zbardhet drafti i SBA-s dhe BE-s. Të dhënat e faktet, si e shkatroi qeveria strategjinë e ecave të vegjël, vrasja e Çiçës arrestohet efektivi, dyshohet se fsheu provat në vendngjarje. Prokuroria heton Gjergj Bojaxhiu u kallëzua nga drejtoria pastrimit parave. Dietat e administratës ndryshojnë rregullat ja kush do të preket. Vendimi, Komisioni Evropian propozon liberalizim vizash për qytetarët e Kosovës. Instat, qindra mira të punësuar pa pagesë. Në 7 maj testi për mësuesit, ata që vlerësohen negativisht nuk do të përfitojnë rritje rroge. Stadiumi i ri, Arena Kombëtare në Tiranë. Sot zbardhet drafti amerikanëve, hapen dyert e burgut për presidentin, kryeministrin dhe ish-kryeministrin, ja cilat janë strukturat antikorrupsion. Ilir Meta, reformën në drejtësi ta mbyllim sa më shpejt, fund pretekstave për ta vonuar, të dëgjojmë ndërkombëtarët. Spartak Ngjela, Lu dhe Vllautin i dhan fund zvarritjes së reformës. Saliut i mbeten pa punë 5000 ushtarë të tij. Ambasadori amerikan kërcënon anëtar të Komisionit të Reformës në Drejtësi, mos bëni lojra me SBA-n. Pas dash tjetër goditje për qeverinë, Shqipëria ndër vendet më të korruptuara në Europë, situata më e keqe se në periudhën e Sali Berishës. Zbardhen debatet në KLD, Zaganjori përplaset me Nishanin për mandatet e vartësve të tij, Gjoni dhe Hoxha kundër kërkesave të Manjanit. Nga sot nis fshesa për zyrtarët, deputetët, kryebashkiakët dhe ministrat e inkriminuar, deklaratat me probleme serioze. Afera e Aginastos, 100 milion euro grabitje buxhetit të shtetit, zgjatja e kontratës asnjë përfitim për qytetarët shqiptar. Komunistët dhe ballistët përplasen për 5 majin, Ali Madhi vrat Qemal Stafën dhe e shpallet dëshmor, Xhafa dokra të burgjezisë shqiptare. Zbardhet projekt ligji i ri për buxhetin e shtetit, Ahmetaj dublon ligjin e LSI-s i merr koncesionet Milva Ekonomit. Vrasja Elton Çiçës çon në pranga policin Alban Trimi, fsheu provat dhe prish vendin e ngjarjes. Ultimatumi i Lu, Ilir Meta, reformat miratohet javën e ardhshme, nuk ka më kohë për të humbur. Pasuria, Bojaxhiu hetohet nga prokuroria për skemën e pastrimit parave. Mero Baze në pushtetin e Ramës gjen kudo njerëzit e pistë të Berishës. Rovena Dilo zotrinve që duan të rëmbejnë pronën e familjes time. Kërcënimet merren në mbrojtje gjyqtarët që dënuan xhihadistët. Shifrat e frikshme të luftës së dytë botërore. Aginasto, marrveshja për aeroportin asnjë ndikim në buxhetin e shtetit. Urdhri i infermierit, kërkesë ministrisë mos shkurtoni personelin. Vasili LSI do të votojë pas një mëdyshje draftin e reformës. Xhafaj PD ka kohë deri të hënën për të gjetur justifikime. Klosi të rinjve shqiptar në Belgjikë janë i punoni në Shqipëri. Kjo ishte java e Kosovës, pas UEFA-s do të hiqen vizat për në BE. Rilindja demokratike, 15 miliard lek nga 27 tendera në 2 vjet. 780 milion të tjera për Sadriun. Arrestohet në Greqi për grabitje shoferi i Ramës. Basha pro reformës që jep drejtësi, dënon krimin e korrupsionin qeveritar. Sekretet e vjedhjeve në shëndetësi në kasafortën e korrupsionit. Tregon dokumentat e koncesionit të stadiumit. Kriza, 91.000 biznese ulin qepenat falimentime. Ambasadori Lu, reforma në drejtësi nuk do të dështoj. A u manipuluan shenjat e gishtave të frokut për të bllokuar ekstradimin? Rasti i stadiumit dhe dy komente jo pa rëndësi. Ministrit nuk ka kusht i shkruaj. Integrimi, kryetari i kuvendit Ilir Meta, miratojmë sa më shpejt reformën në drejtësi, hap madhor për vendin. Petrit Vasili, LSI do të votojë pas një mëdyshje projektin e certifikuar nga Uralius dhe Opdat. SBA BE miratoni reformën në drejtësi e kërkojnë 91% e qytetarëve shqiptar. Sport Express, derbi i Turpit, Grushta e Gjak, Tirana Partizani 2-2, Fili barazon në të 95-ën, titulli ende i hapur.
Daja, kjo një gjysëm durat për tifozët, Agostinelli ishte një ndeshje si e serisa, heroi Fili, nuk jam unë shpëtimtari. Akuzat, bica e kundër italianit në stol padrejtësisht. Fitore tenistike, Skënderbeu lum golash me Laçin fikson 6-ën. Barazimi, Kuksi në Le Benzina ngec me Vllaznin. Tërbuni bie zyrtarisht, flamurtari ringjallet. Bylis syet në shtëpi, Teuta i pret shpresat. Elbasani mund Dinamo në vëzhgimin e Moxhit. Beslidhja dorëzohet, ka finale në fund për Korabin. Reali cinik në finale, një derbi në Milano. Panorama Sport, për gjakët derbi, jap se plasi grushti në fush. Bardhëbluve u ikën fitoria nga Duart në sekondat e fundit të Kuq shkoi minus 4. Sherri nisi prej një banderole të harruar nga tifozët e Kuq. Dervishi i Partizanit në spital, Mukën e shoqëroi në polici. Skënderbeu luan tenis, tifozët i lënë dopjo 6-ën. Bale ndëshkon Cityn, Reali shkon në finale. Bie flamurtari, Tirana fiton Superkupën në basket femra. Proteste beslidhjes, Moxhi konsulente Dinamo.